T'i referohemi. Gënjehen fëmijët e doktorave, pse? Se janë të rritur me protein. Jo të gjithë doktorat. Jo të gjithë doktorat, mos i fusim. Gënjehen fëmijët e oficerave të policisë. Gënjehen fëmijët e prokurorëve, se janë të rritur të shëndetshëm dhe ata nuk kanë janë munduar asnjëherë. Nuk gënjehet fukarai. Ta dini dashur mi. Kush për shembull që vin nga fshatrat e Skraparit, vin nga Çorovota, nga vin ose vin nga Berati, fshatrat e Beratit, fshatarët e Beratit, nuk gënjehet. Nuk gënjehet atë, se ata pyesin, marrin telefon dhe thonë, ku e ka, ku më gënjeu Ledioni, pa ta le të marrë filani, thotë ai, sa aq trukaj, i bie shkurt. Kurse njerëzit që janë intelektual, gënjehen më shpejt. Pavarësisht se unë nuk e praktikoj më që prej vitit 2014 dhe që u dënova me vendim të datës 25 nëntor 2015.